Se cili ka miliona ndjekës. Se ndikojnë kesh, se se cili i ri edhe fansi tëne, ose ai që pretendon me hynë muzik, ka dëshiren me gzuqa si jetë. I fusin në obligime familjarë të tëne, për mi u plëcu kushtet. Dhe më donë, kjo është një farë zinxhire, më se marim let. Unë përbesoj që shqyqo që kam rritë që të stad, më pagu për shambull me 5 shifrore, jënë numrat 5 shifrore. Marim 10.000, 15.000, 20.000 euro për koncert. Nuk jenë këtu, nuk jenë hajgare, këtu jenë për mine, jenë sinqeresht, jenë evidentume, jenë dokumentume, jenë, dhe me thonë, ato pagesa bohen, dhe me thonë kryen, në qëfë se gjitha këto shumë amerem, pa i marë YouTube-in, Spotify, iTunes, e këto, aty në jo kryot komoditeti realisht me bohen i jetë mirë. Edhe ata bile kursehen, dhe sëmni që kursehen, dhe me thonë, nuk shpërfaqin qatë sa hargjojnë në qatë sa bojnë. Marin t'yra t'jarë zakonsh me 500.000 euro, mu i me marë një artist mrena vitet. Ko, do që një milion i prekin. Dhe me thonë, në që se arri një artist, me marë një milion, dhe me thonë, është enorme si si Shqipër. Asë një biznes në Kosovë, kushtimisht po theme. Dhe me thonë, nuk mujnë me marë një milion euro fitime mrena vitet. Orber, disa nuk ishë përfaqin, do t'jeri ishë përfaqin dhe Ferrari. A, ishë përfaqin Ferrari të këto që për një kështë të rritë. Si po ndikon kjo është përfaqja, kjo më intereson një lifestyle. Kamere, po, absolutisht. Ka ble 3 ose 4 mrena vitit, ose me bo 3. Po që kjo është ma herët Arbi që tha, mës jau mbyt një ambicjet të rive. Nuk jau mbyt kërkush, aja është tjesht lakmija që e kanë që e rajnë synin e vetë. Se te, unë e si Lena, unë e sa do me mpëlqy kjeri i kujdo, kure DJ për në temë se kom, unë mu nuk më vrat asë një loj ambicje që e kom, se po mendojnë, që shke mendu ma herët para 10 vjetës për shembul, se mu kur për shtypje se më kalonë, kështu drejt me t'kallzu. Kërë e të neje që të këmë. Jo, s'ka lidhe të neje, ka se e kishë pëlqin me pas një kërët mirë, po as një herë me t'lakmu t'y arbër, po se e ki t'i kërën tanë. Se nëse onë du me lakmu në kërën tanë, i ri, o për mus mi uvra e ardhëmja, mus mi uvra ambicje që i ka, duhet mi e pëzër me punu me arri di shka. Oke, t'lutur, a si po ndikon, njëra se si po e shfaqin jetën e tyre VIP-t ose celebrities. Arber, t'lutëm... Tjetër nuk ndërhysh, për këndjesë. Për mu, për shambull, kënë në njëm shumë artisat që kam punu shumë, edhe kanë mërina shta mi fitu, që të pare që i kanë... Po, kam punu. Edhe, a bënë edhe diçka kënë njëm shumë artisat që kanë punu shumë. Po, ko adha e fitra. Artisat që kanë punu gjithë jetën, edhe në fund janë të varfër. Po. Nuk dua ta përmendi, për shambull, Qënë Lajqin, cilin e shojmë në shesh, duke shitur librat e ti. Po, e vërtit. Êshtë një loj arti që nuk ja vlerëson kjo shëqëri edhe nuk e ka bo me jetu digniteqëm. Po, Rysel, po, atë nuk duhet ata të jetojnë një jetë mirë që i kanë mëri qëllimet të bejta një? Ata le jetojnë, pyetja e më është si po ndikojnë të këtrit. Po, disa ndikojnë për mirë, disa ndikojnë për kese, gjithmonë është edhe e mira edhe keqa në gjdo aspekt. Ka hanon këtë rast ma shumë? Ka e keqa? Ka e keqa, ndoshta. Ka e keqa, dhe më thonë, ma shumë ju jep një farloj shpreset rejshma, po... Unë jem për të, unë jem, si formim, jem djathest. Bile, fiksi qenë rëzja. Sko, keme qeverin të që me? Nuk e di, më pa, t'jutna. Kristin, më duhet mi privu njerës për t'hyrave që marrin... Jeta që po e shfaqin rjetët sociale celebrities, VIP tona, si ndikon të kërinia? Si po e shini ju influencen e saj? 20 minuta. Tani, unë kam një mendim shumë specifik për paran. Unë mendoj vërtet që paraja është energji dhe si ti ndihesh për paran, është urdhë reflektimi ytë në jetë. Ky është një këndvështrim që ndoshta jo të gjithë bjen dakord, ndoshta shumë pak bjen dakord. Ajo i gjëja që do doja unë të ndryshonte nga VIP-të tanë, është të ishim pak më të prekshëm dhe të tregonin për të gjithë audiencën që i ndjekë, rrugtimin e tyre dhe mënyrën se si ata e kanë bërë këtë stiljete apo para. Dua të përmend shkurtimisht një shëmbull që më ka bërë të reflektoj goxha. Reese Witherspoon, që është aktoria e njohur, që e njohim nga shumë filma, faktin që është bilionere, nuk e ka nga filmat që ka luetur, po nga industria, ajo hapi një book club, ku me zonjat të caktuara shikonin librat e rinjë dili në treg, dhe nga këto libra, ajo financon të filmat. Dhe gjithë kjo industri dhe, si të thuash, ky biznes modeli që ajo bë bilionere nga, nuk është ekspozuar asë njëherë. Dhe ajo thjeshtë shetë imajën e saj si një aktore dhe që ka bërë këtë book clubin kash të bukur dhe të hishën me zvajzash,
Dhe ndërkohë nuk duket gjithë kjo gjëja që për mua është shumë interesante, si ti tregojnë të rinjve që vërtet mund të motivohen edhe të bëjnë para nga mënyra nga më të ndryshme. Këtë do thoja unë, se pastaj se që ata bëjnë 500.000 euro, bravo. Ka diskutime, pa tjetër nuk është e drejt për populatën, por në fund të ditës se cili ka jetën e ti dhe duhet më ndoj për vetën e ti. Kriste, dhe gjëmë, sinqeresht, shumë mirë ata zbën asë mu privu prej asaj të drejtës me hargjue, me shpenzu, si jënë tyrat e tyene, po besojnë deklarume dhe jënë ketë normale. Po që ka duhet na me bothiri është që me ndryshu rutina që ata e bojnë. Ka 15 vjetë që shkojnë të njëjtin sen, knojnë playback dhe krejtë. Në qëfëse e merë gjithat pages, atër të pak të në freqë ati personi, individi që vjen me dëgju, fansi kjo është çështje tjetër. Vaktën me pas një orkestër live. Çështje tjetër është kjo. Vaktën me pas din me knu. Jo, shumica zi me knu. Jo, kjo është çështje tjetër, pastaj a din as din. Na duhet me rrit, na duhet me. Po na kena kriju çat VIP. Për atë të famshëm. Për atë ka fushë. Na e kena. Jo, po me kjo ai live nuk është fonti në playback, edhe kur janë ismë knu live. Kresh, jo çavë të thon. Duhet me. Ama kjo del jashtë temës, më intereson si po ndikojnë live. Ndikojnë, absolutisht. Ndikojnë kualitetin. Ndikojnë mënyrën çka veshin ata mundohen të trit me veshin. Zakonshme, në qëfëse kanë zinxhira dhe tritë isho që veshën zinxhir. Qëfëse ata proklamoj një brand, një markë, dhe më dojnë e shet tritë me do e mos më ndohen me shkënë. Dhe ti pas geni zinxhir, kënë e kipo? Jo, vërë, në e kam në kë gjysha ma ka epë. A, okej, ani mirë bolë. A, i kare, po me jo. Ne po luftoj me mundin të erës, ku më duke të pa. Pol, Kristi. Më duket se ne këtu po luftoj me mullin të erës, se sa do të themi ne, ata nuk duhet të bëjnë këtë, atë, tjerë me radha, ata jo, të me dhëtë. Jo, nuk jemi të regu kërkuj që ka me bu, se s'na të gjënë kërkush, po. Po themi me vnu disa, me qitë konditat edhe me qitë disa kriterë, mbi që ato duhet të shishnija me gjyku edhe me, ne, me pas të shmëri. Ne jemi duke mësu gjdo dit me jetu me këtë lojete, sepse është diqka e re. Mas surrealis kjo, jetë shme di. Krejtësisht jetë e re për ne. Absolutisht. Pra ndaj, ndikon i huaj që vjen këtu, ka ndiku, ndikon ajo që shojmë në Hollywood, ndikon ajo që shojmë yjet, ndikojnë edhe influencerat, ndikojnë edhe VIP tona. Dhe në këtë aspekt, ku është identiteti jonë? A jemi ne të qorientuar, apo jetojmë shumë thjeshtë e shiojmë jetën? Jemi të mënu më adaptu, më përshtat me vibe-in që e të nga përsjet. Që nga përsjet. Shiojmë jetën. Kiki, nëse ketë diqka për të në fund, sepse të mbajtëm shumë gjatë në lidhje. Unë do thoja që në gjithë këtë morin që ne folëm për rrjetet sociale, luksin e tërë me radhë, unë duha të japë një mesaj që të fokusojmë paqen, lumturin, dashurin edhe motivin e jetës, brënda gjërave që ndo njëherë janë shumë të thjeshta. Si të qëndruarit me familjarët që duan, faktin që kemi një shëndet të mirë, faktin që jemi mes miqë që jo të gjithë e kanë fatin. Në me thënë, janë ca gjëra që duken shumë bazike dhe po se këto i din të gjithë po na duen lekët, pa tjetër lekët duhen, por këto gjëra vërtet ne duhet t'i vlerësojmë në jetë. Dhe po ditëm thelbin e këtyre, nuk ka influencer, nuk ka VIP që t'na shesi 100.000 euro varse, ne do t'a dim vlerën e gjithë që na bënë të lutur. Faleminderit shumë. Faleminderit Kristi, në këtë linjë dua ta citoj afërsisht kështu Jim Carrey, thot do doja që se cilit bëhet i pasur edhe i famshëm, edhe të bëjë gjithçka që ka ëndruar në jetë, e pastaj ta kuptoj që nuk është kur gjak jo punë. Dhe më thonë, nuk është aty qështja. Nëse mojnë muna adonë një thonë, një zgati konë, ca e ki organin. Oke, mire ki këtë thonë. Faleminderit, Kristi. Publicitet këtemi në studio në pjesën e fundit.
Jemi kthyer në studio, më lejoni që tani t'i falenderoj sponsorët e emisionit. Filloj me kolegjin AB, i cili është institucioni i parë jo publik i arsimit të lartë në Kosovë, dhe është investimi më i madh në vend në fushën e arsimit. Të gjithë ata që dëshirojnë të bëhen pjesë e liderit në arsim mund drejtohen në faqet zyrtare të kolegjit, ku do të njoftohen rreth fakulteteve, programeve, aktiviteteve si dhe regjistrimeve për vitin akademik 2024-2025. Faleminderit shumë kolegji AB. Ndërtuar mbi standarde evropiane, The British School of Kosovo është institucion edukativ arsimor që u ofron nxënësve shkollim bashkohor në të gjitha nivelet e arsimit para universitar. The British School of Kosovo veç se ka nisur vitin e ri shkollor, por aplikimet janë të hapura dhe vazhdojnë për vitin 2025. Faleminderit The British School of Kosovo. Tashmë në tavolinën tonë të sponsorve i kemi edhe pijet Relax. Mbështetur nga Relax, Fondacioni Golden Eagle do të shpërndaj 100 bursa me vlerë 80.000 euro për vitin akademik 2024-2025. Faleminderit Relax, faleminderit Golden Eagle. Uji rrugove është ujë cilësor që vjen tek ju direkt nga burimet natyrore. Me moton e pifshi për shnet, kompania rrugove përmes ujit sjell tek ju brenda shtëpive tuaja apo kudo që e konsumoni freskin e bjeshkve të rrugoves. Faleminderit shumë ujë rrugove. Perfeta dhe Patos janë brendet të fuqishme ndërkombëtare, të cilat i sjellin dy shije të mrekullueshme dhe shumë të pëlqyera nga të gjithë ju. E sidomos nga fëmijët, të cilët i pëlqejnë shumë dhe nuk e kalojnë ditën pa një pjesë buke me Perfeta apo pa një Patos. Faleminderit shumë Perfeta, faleminderit Patos. Kujtesa jote për jetim i ri, Kujtesa Net ofron pakot e kombinuara më të mirat në treg, me çmime duke filluar nga 19 euro. Aktualisht ka në ofert pakon pro ekskluzive, që përfshin gjitha kanalet dhe cila vjen me çmimin promocional 29 euro e 50 cent në muaj. Faleminderit Kujtesa, faleminderit të gjithë sponsorve. Faleminderit shumë Zonja për duart rokitjet. Në pjesën e fundit e kam disa pyetje që janë personale, mund të përgjigjem edhe unë nëse doni, kështu për me hynë lojë, se i metet hatri arbrit. Po, është i bën pyetje ty? Vetës, ja. Aha, vetës, okej. Okay. Dhe që këthen ti? Jo, ideja është që përmes të tyre pyetjeve të shohim se çfarë lifestyle i keni juve. Një prej pyetjeve kam veç për arbrit. Hajde. Juve tjerve nuk ua bëj. Të kalëzoj cila është. Okej. Okay. Ma vonë është? E para. E para. Sa orë në ditë i kalonin telefon? Mendu. Raporti jut me telefonin. Shumë. Shumë. Sa i bjen shumë? 26 orë. Jo, një 4-5 orë po. 4-5 orë në ditë? Po. Jo, besë së ka gjohë. Shumë jenë, prapë jenë shumë jenë këta. Disa në 4-5 orë. Ti e logare që kime lejtë. Nuk kime lejtë të ndinë, të ndinë. 4-5 orë. Po, absolutisht po. 4-5 orë po. Kurse këm këshyrë me rameni... Po sa ta merë mendja ty? Se di, të ndite. Gjdo kotë lirë... Sa herë të hargjot bateria më nda ditës? A jo, baterin bjerë me mush veç njëherë, kush keme flajt, edhe tani të ndite në kam baterin. Oke, qëfar telefon i ke se... iPhone. iPhone 14, 15? 14. 14 që e ka diku 20 disa orë. Jetë gjatësi, në më do 20 orë të e mbajtë. Po të e thash, të në kohën e kam... Se punën e kam qashtë. Oke. Lutura. Gjatë ditëve të punës, e oane premte e përdori pak ma shpesh, dykon 3-4 orë. 3-4 orë? Ndështa vikend munona mës me përdori. Ndështa një orë maksimalisht. Ok. Shkune dille. Arber. Mi aftu shumë. Sa? Shumë. Sa të më vynë? Paj, nuk pedi që... Apo ju shqetëson, faktikisht, apo mendoni se po ja u prish qetësi në rahatit stilin e jetës? A din që akum fillu me vrejtë, sinqeresht. Ndoshta ma herët kemi gjithë kohë ma shumë, kemi arxhu të diskutu më rana dhe familjes, se lëmë me shëshni. Në diskutime të na, me shëshni, në që se s'ka me interes, diçka të veçantë, ndodhin kote-kote, bëdin. Shumica prej nesh është të marë konsum të shpejt, se telefoni rjetës sociali jam fast food. Jënë konsumi shpejt, për me marë me konën trend, po pengon njështë zakonisht shumë. Unë mundohëna gjatë gjithë kohës me shfridzu, kur kam ma shumë për anën e punës, me kryna i punë, me quna e mailës, e diçka se dhe e mailat, e gjithë ka i bojmë për mes telefonit, nuk është që u në njërë fizike, në të asjerë dhe me shkru. Po që po, konsumi njështë zakonisht shumë edhe, o të nga gogja të nga që orientu. Tani, lidhër me këtë pytje, kur po dalim, ose kur po dilni, me shoqëri,
apo e shihni që nuk jeni të koncentruar në bisedë ose apo e shihni që të gjithë janë me telefon. Apo na e shëmton, apo na e prish fajlin telefonit. Kanë njerëz që më bëni grup me njerëz që del. WhatsApp edhe me WhatsApp edhe me fol. Po po. Jo, valla, më varet. WhatsApp se brenda tavolinës e me fol. Po dhe se do ngon telefonin do. Jo, un për vetë jam ai. Vjen notifikacionin. Vjen notification. E merë këshyr. Pashore. Unë nëse dal me pikë kafe, e lo telefonin edhe mu kall telefonin, nuk e këshyr. Domethënë. Po s'po përdorsh shumë. Jam jo, po po, kështu kur nuk jam dal, për shkak nëse stiri ti me pikë kafe, normalisht jam tonight edhe rin telefon, po nëse veç e ndaj kohën për ty, mundona maksimumin më javë se thirr dikush që duhet më aqit, përndryshe nuk kam çep me kafe telefonin. Pyetja e dytë. A jeni të kënaqur me peshën trupore? A jeni happy me peshën trupore? Po, se unë e kom fitness. Lifestyle. Unë e kom fitnessin afër shumë 3 metra, gjithmonë shkoj i këqyri, që janë ndikon shumë, dhe më për më konu në sa ma fit. Më dhe në këtë pjesë jam korrekt. Jenë regull me peshën trupore. Po, se me pasion i këqyri, ata për shkuri, ma shumë, afektan të unë e drejt. Edhe tash, ma pak, a jeni peshën ideale të ndër? Nuk e di se unë, nuk e di se është ideal, ja, po që besë që jam korrekt. Nuk jam as shumë i trash, as shumë i dëpt, jam në rregull. Në rregull je. Në rregull jam. Lutura? Sa i përket mbasi jam shëndetshëm. A je kënaqur? Jo me kënaqur, po kam nevojë mi shtu edhe disa kilogram, me shtu. Me fitness kam e arrit. Sa e pa drejtë është jeta. Ha, po më shtu. Shysh, po do më shtu pak më mirë. Sa e drobë? Sa kilogram ta? 62. Jo, sa të vynë shtesë? Sa ekstra dhe më shtu? Vynë dikon edhe 5 kg. Muskulare, po flasim, tonifikume. Po, në qështë tonifikume, që të dalojnë këto. Oke, Lena, a je këna qërë ti? Për qëka e ki fjallë? As pyti, as për pyti. A je këna qërë ti me peshën? Jo, nuk jam heq e këna qërë. A ke bo për pjekje, apo cila është? Shumë, kom provu, e thash edhe ma jetë, edhe e kom regjistru fitness, nja kom njës një avë dy, maksimumi që kom ushtru njëtën temu, kon 3 mujë, kështo pandalë, për ndryshë, jam shumë dhe me liqës. Si e ndjenë qatë periud, a ke pas rezultate? Jumë mirë, edhe zakonisht, edhe këshila që ajapi njerëzve qëshnis, për shambull, kur thojnë, jumë shumë kesh, se janis ajo farë mërzitën, nuk i pelqen njëta, vetë gjithë më një bëj, njësa fitnessit, edhe qohën më njështë, shkon fitnessit në drejqet rutina, se vetë e kom përjetu, për një fazet keqet i dhe stam, jumë zgju të shku në fitness, dhe më thonë fitnessi ma ka jep një qtyme, për me pas vullnet. Ash po flet për aspektin psikologjik? Psikologjik, po edhe fizik tani. Se edhe janë njësa me hu...